Sonatat e Beethovenit e rikthejnë Tedi Papavrami në vendin e ti. E takojmë në salën Tonin Harapi, ku ndanë me ne kujtimet e ti në lice. Aty ku ai luante në violin e her pas here bënte lojra çapkëne për t'ju shmangur detyrave. Në të njëjtin institucion ku para 35 vitesh ka skalitur figurën e rrept të teatrit, pedagogut Robert Papavrami. Kam shumë kujtime në lice, tash sigurisht që liceu ka ndryshuar shumë, bile, po mundohesha të gjeja pengjeren e cila ka qenë ajo e dhomës sallës së mësimeve të babait tim. Të them që babai im ishte shumë i rrept edhe që të gjithë e kishin shumë frikë edhe krijonte gjithmonë në licej një impresion rreptësie që gjithë fillonin e studionin nëpër korridore kur ai kalonte. Teksa viziton klasat, përshëndetet me liceistë e profesor, kujton ndryshimet. Për të këto janë emocionet të pashlyeshme, rikthim në kohë. Por artisti zbulon për Report TV se krahas Beethovenit po përgatit edhe një sër surprizash të tjera. Edhe hezitova që ata mbarojmë ciklin me të dhjetën, do të thënë ta kishim lënë për koncertin e ardhshëm apo ta mbaroja me sonatën Kreutzer. Hezitova, u konsultova dhe me partnerin François Federighi, po më pësaj vendosa që ta bëjmë të dhjetën kësaj radhe, edhe që ta mbarojmë me Kreutzerin, e cila është më njohtur radhe, të cilën e kemi luajtur gjithashtu tashmë në Tiranë. Për frankofonët, kur sunduesit grinden i Kadares në qershor do të jetë gati, e violinisti rrëfen impresionet e tij si përkthyes e lexues i kolosit të letërsisë. Po në fakt kisha pak kohë që nuk isha përkthyer, edhe isha fillimisht shumë i lumtur që po rigjeja, domethënë gjuhën e Kadares, idetë e tija, atmosferat, edhe kjo që e kënaqësia e parë. Pastaj jam sigurisht futur në libër në këtë ndërlikim edhe në këto përsëritje gjëra që rimerren me pak detaje të ndryshme, konkluzione të papritura. Në datë 13 maj, violinisti Tedi Papavrami dhe pianisti François Guy do të mbyllin sezonin artistik të festivalit Different Trains te Katedrala Ortodokse në orën 19:00.